Unë jam Flamur Shala nga firma Focus Strategi GmbH në Lucern dhe japim mësim online në matematik. Kësaj radhe në analizën e funksioneve kemi këtë funksionin x kuadrat plus x minus 5. E kemi pas se si e gjejmë prerjen e boshtit y, do thotë a kemi këtu boshti y prehet këtu. Si e gjejmë këtë? Këtë e gjejmë nëse do thotë x shkojmë këtu deri te 0, do thotë për me gjetë prerjen e boshtit y, kushti është me barazu x-in me 0. E pra kuptohet se nëse dojmë tani me gjetë prerjen e boshtit x, dhe thëtë, kësaj radhe për dojmë këto dy prerje me gjetë këto. Për me gjetë këto dy prerje, kem këto y-in edhe ju afrohem, dhe thëtë, y-it barazit 0. Dhe thëtë, për me gjetë prerjen e boshtit x, na e barazojmë y-in me 0. Dhe me thonë, përdojmë me gjithë prerjen e boshtit x, prerja e boshtit x, si gjejmë këtë, nëse barazojmë y-in me 0. Y-in po e barazojmë me 0, do të thotë që na duhet me kalkulu y barazit 0, so është y barazit 0, është x katror plus x minus 5 barazit 0, dhe po e shojmë këtu e kemi një, do të thotë një ekuacion kuadratik, dhe si e zgjedhim këtë, ekziston formula për zgjidhjet e ekuacioneve kuadratike, si duket ajo, ajo e ka këtë formë, do të thotë e kemi këtu a herë x kuadrat, koeficienti a, plus bx plus c barazit 0, dhe formula e ka këtë formë, do të thotë kemi dy zgjidhje, na e shohim edhe këtu në grafikun tonë që ekzistojnë dy zgjidhje, këto dyja këtu, do të thotë këtu prehet boshti x në dy pika, po prehet boshti x, na e shohim, do të thotë në pjesën negative prehet boshti x, këtu po prehet mes x-it minus 2 dhe minus 3, dhe këndej të ona pozitive, boshti x po prejhet dikona në nivelin e x barazi në dirin 2, do të të aty ndërmjet. Në këtë mënyrë, kur i gjejmë zgjidhjen tonë, e shohim se a i kemë kalkulu për afërsisht korekt ajo. E pra, të më thonë, po supozojmë këtu se x-i është prerja x-it, prerja e boshtit x do të ndodhë dikon të aty ku është y0 dhe x dikon nërmjet 2 dhe 1 dhe kjo është dhe thot kjo është gjithja x1 apo x2 dhe në tjetër nane kemi dhe thot prerjen e boshtit në nivelin dikon minus 3 x dhe minus 2. Nëse shifrat e cila dalin nga formula nuk gjindën këtu dhe thot për x1 dhe x2, pastaj e dim që e kemi një gabim. E pra, x1 dhe x2, si duket formula? Formula duket kështu, është minus b plus minus, dhe thot janë dy zgjidhe, njëherë në anën pozitive, njëherë në anën negative, dhe i kemi këtu, b4 minus 4 herë a herë c, dhe gjitha kjo në rrenje katror, pjestu për 2 herë a. E pra, minus b, sa është b, do më thonë koeficientat këtu, kanal të shojmë a është 1, b është, do më thonë, 1 herë x katror, a, është a, x përshojmë b herë x, do më thonë 1 herë x, dhe c në përshojmë së është minus 5. Do të thotë, zavendësojmë b në me 1, dhe i kemë këtu, minus 1, plus minus, dhe pastaj shkrym këtu, do të thotë rrenin 4, b 4 është, 1 në 4 minus 4 herë a, a është 1, herë c, c është minus 5, dhe gjitha kjo është 2 herë a, 2 herë 1. Do të thotë i kemë këtu, minus 1, plus minus, në minus, dhe këtu e kemi 4 herë në, është 4, 4 herë minus 5,
është minus 20, dhe i kemi këtu do thotë minus 4 herë minus 5 i bjen plus 20. Dhe gjitha kjo pjestu për 2, dhe shojmë tani që zgjidhja jonë do të thotë është, ta, është, i kemi këtu minus 1 plus minus 21 në rejnë i 4 orë pjestu për 2. Ha, dhe thotë kjo është zgjidhja jonë, po i largoj dhe shifra këto për me mujtë me shkru këtë në mënyrë pak ma të pastër. E pra, i kemi dy zgjidhje, kemi njerë x në bara z minus në minus njëstë një në rreni 4 orë, pjestu për 2, dhe i kemi x2, cila është minus në plus 21 në rejnë e 4 orë, pjestu për 2. Ekziston metoda për me kalkulu, do thot 21 në rejnë e 4 orë, këtë kam të regun e tjera video, por e përdorim këtë rast kalkulatorën, dhe nese fusim do thot këtë ekspresion në kalkulator, x në rezulton në minus 2.79, dhe x2 do të rezulton në 1.79. E pra, kemë supozu që x dyshit do tjetë mes nishit dhe dyshit, dhe kjo është korekt, dhe gjithashtu që x nishit do tjetë dikun mes minus 3 dhe minus 2 dhe minus 2.79 është gjithashtu korekt. Do të thëtë, për më këthy këto të pytja jonë, prerja e boshtit x, kushti përket është y me barazu me 0, dhe i kemë këto 2 pika, pika 1 është, dhe më dhëmë po e shkru këto p1 dhe p2, p1 është, për x e kemi minus 2.79 dhe për y 0, dhe për p2 e kemë rezultatin pika 2, është 1.79 dhe 0. Dhe thëtë, këtu është penja, në tjetër non e kemi këtu, dhe thëtë, këtu është P2, P2, P0 apo P prera y-t, PY, po e thrasim këtë, ose e kemë këto PX1, PX2, do thot PX1 dhe PX2 dhe PY, është dikon këto, PY, dhe minimumin e kemi këto, do thot kjo është pika jon P min, dhe me këtë e kemë përfundu një analizë të plot të funksionit. Gjatë provimeve të maturës, zakonisht pyetjet janë pak ma, do thotë kërkohet një zgjidhje pak ma të shkurt. Une po e tregoj rrugën e gjatë, apo rrugën korekte, se pse do thotë këto metoda, por në vitit të arshme do shkoj direkt të zgjidhje, do thotë do i përdorim thjesht formula tona për me gjetë minima, do thotë minimumin apo maksimumin të një funksioni, për me gjetë prerjen e boshtit x direkt, apo të prerjes boshtit y, dhe në atë mënyrë do jeni në gjendje të zgjidhni detyrat e maturës për një kohë shumë të shkurt dhe me rezultate korrekte.